Al Parade. Momente virale dhe trendet më të reja në një vend të vetëm. Abonohu në kanalin tonë. Gjithë femrat, po t'i shohësh, gjithë i ka requestat full. Fshi mesazhet. Mbyll dhe gojën, mos i kthe përgjigje askujt. Fshi mesazhet. Fshi, se nuk e di njeri a je martuar, e beqare, e kurva e gocë mirë. Fshi mesazhet. Kur mos i thuj burrit që më ngacmoi dikush ose dashurit. Qa do me të rreguti që ke dashur të forte, po i po presione? Po ikere, ikere, se ikere se latë nomër, është turp. O çuna, largoni edhe nga malli, merruni me sporte, me gjona, mos u merrni me mos pini budalliqe. Gjoni sheikun. Inshallah të ngacmojnë edhe ty gruan. O vlla, gjo këtu tash, se aty pra atë pra po thosha unë, nëse unë marr gruan time, i shkruajnë shumë njerëz, e kupton, requesta. Tash, për çaj hap bytha grus time, çkoj t'i kthej përgjigje dikujt. Për çaj kthej përgjigje ti? Futja vlla, fshi mesazh, bëj që mos din mesazhet fare, requestat, fare mos shkruaj njeri. Fshi fare rrjetet sociale. Maj një adres koti me m'pa mu. Për qa? Për qa marr rrjetet sociale ti? Do mu, për qa i marr rrjetet sociale pra? Për qa e kthe përgjigjen tjetrit? Për qa i jep arsye tjetrit që ai t'ja ty muhabet me ty? Për qa i jep afrimitet tjetrit?